Mirë se erdhët në magazinin InfoPlus të nderuar shikues, edhe sot me lajmet kryesore të ditës dhe me mysafir në tëftuar në studio do të jemi bashkë deri në orën 18. Mirë po fillimisht do të ndjekim titujt kryesor dhe lajmet kryesore që kanë karakterizuar ditën e sotme. Në kuadër të dialogut për normalizimin e marrëdhënieve të ndërmjetësuara nga Bashkimi Evropian në Bruksel, ka nisur takimi i kryenegociatorëve të Kosovës dhe të Serbisë, Besnik Bislimi dhe Petar Petković. Për më shumë detaje, do t'lidhemi tani drejt për drejt me korespondentën tonë në Bruksel, Gjeraqina Tuhina. Gjeraqina, të lutem na thuaj cilat janë të rejat që vinë nga Brukseli në lidhje me takimin Bislimi Petar Petković. Po e dona, në dërtet akoma nuk ka nisur takimi përbashkët në mes të dy krenegociatorve të Kosovës dhe Sërbis, përkacisht Besnik Bislimit dhe Petar Petkovićit. Kjo për faktin se duhet të zhvillohen fillimisht dy takime bilaterale. Takimi pari ishte me palën sërbe që nisi në orën 14, ndërsa i dyti me palën kosovare që në vend se të niste në orën 15, ka nisur në orën 16:30. Kjo për arsye sepse takimi me palën sërbe ka zgjatur shumë se që ishte planifikuar në vend të një orë, ka zgjatur mbi 2 orë. Arsyet për këtë zvaritje nuk janë të njohura, vetëm ajo që dihet është se në këto momente është Besnik Bislimi ai që diskuton me ndërmjetësin evropian Miroslav Lajçak dhe mbetet të shihet nëse do të ketë më pas edhe takim të përbashkët të ashtu quajtur trilateral në mes të Kosovës, Serbisë me ndërmjetësimin e Bashkimit Evropian. Në agjendë është vetëm një pikë, ajo që ka të bëjë me planin e zbatimit të marveshjes për rrugën drejt normalizimit të marrëdhënieve, të cilën liderët e Kosovës dhe Serbisë kanë arritur me 27 shkurt në Bruksel dhe aneksin e zbatimit të dakorduar me 18 mars në Ohër. Gjeraqina, ende nuk ka informacione nëse do të ketë takim tre palësh, apo jo? Po, plani është që të ketë takim tre palësh, mirë po si që din nga rastet e më hershme, asgjë nuk është e garantuar, gjithçka varet nga disponimi i palëve dhe sa të përafërta janë qëndrimet se do të ketë takim në nivel të negociatorve, përkatësisht takim të përbashkët, këtë e kishte paralajmëruar edhe vetë kryeministri Kurti të mërkurën e ka luar, kur me ftesën e Josep Borrell erdhe këtu për një round të dialogut në nivelin më të lartë politik, por daras takimeve që u bën bilaterale me palën evropiane nuk erdhe i drejt e takimi përbashkët me homologun e ti sërb Aleksandar Vučić. Kjo për arsye se kryeministri i Kosovës kishte parashtruar tri kushte të cilat Serbia duhet i plotësoj në mënyrë që ai të angazhohet në proces të normalizimit. Këto kushte kishin të bënin me nënshkrimin e pakës së marrëveshjeve, me tërheqjen e letrës së ish kryeministres së Serbisë Ana Brnabić, e cila në dhjetor të vitit të kaluar kishte deponuar një dokument në serinë e BE-s ku e kontestonte legjitimitetin e marrëveshjeve të arritura vitin e kaluar dhe dorëzimin e Milan Radojčićit tek autoritetet e Kosovës. Këto janë tri kushte të cilat pala sërbe i kishte refuzuar dhe rrjedhimisht nuk erdhi deri te takimi i përbashkët. Tani kemi të bëjmë me nivelin e kryenegociatorëve për çfarë janë dakorduar edhe vet liderët dhe në agjendën e takimit të sotëm, pos takimeve bilaterale, është dhe takimi përbashkët, mirë po nuk do tjetë kjo hera e parë, në basas hera e fundit, që edhe nëse nuk takohen, që kjo të jetë ndë një risi, si do që tjetë akoma në plan është takimi përbashkët, për gjithë shka mbaret nga jo se qëfar është diskutuar në këtë takim ka që të gjatë në mes të Petkovićit dhe Lajçakut, dhe qëfar do të diskutohet në takimin i cilë është në vim në mes të Bislimit dhe Lajçakut. Gjeraqina, nëse gjatë këti edicioni të magazinës InfoPlus do të ketë informacione nga takimi, gjithsesi ne ju presim me informacionet e fundit, nëse jo gjatë këtyre minutave, pra deri në orën 18, atëherë në edicionin qendror të lajmeve në 19:30, besojmë që do të kemi ndonjë informacion nga takimet e zhvilluara sot në Bruksel. Unë të falenderoj për gjitha këto informacionet që sole për shikuesit e televizionit të Kosovës nga Brukseli.
Do të vazhdojmë tutje rrjedhën e magazinës, zgjerimi i bashkëpunimit në fushat me interes të përbashkët, mbështetja e Kosovës në rrugën e integrimit euroatlantik dhe antarësimin në organizata ndërkombëtare, siguria në rajon dhe bashkëpunimi në iniciativa rajonale që për qëllim kanë ruajtjen e paqes dhe stabilitetit, ishin temat e takimit në mes të ministrës së jashtme Donika Gërvala dhe kryetarës së parlamentit të Slovenisë Urška Zupančić në kuadër të vizitës zyrtare në Kosovë. Gjatë këtij takimi, Gërvala e falenderoi kryetaren e Parlamentit të Slovenisë për mbështetjen që deputetët sloven i kanë dhënë Republikës së Kosovës në procesin e antarësimit në Këshillin e Evropës, përkatësisht mbështetjen në arritjen e 82% të votës pro antarësimit nga Asambleja Parlamentare e Këshillit të Evropës. Sot jam bërë 34 vjet nga miratimi deklaratës kushtetuese të Dykoriku të vitit 1990 e shpalur nga delegat të kuvendit të Kosovës. Në ditë historike, Kosova ishte shpalur një si e veçantë në kuadrë të federatës së atëhershme. Protagonistët e asaj kohe solën në vëmendje këtë akt rëndësishëm në historinë e Kosovës 34 vjet pas. Disa ditë para se të miratohet deklarata kushtetuese të Dykorikut, kuvendi Akademisë së Shkencave dhe Arteve, në nëllëheqin akademik Gazmen Zamit, ka miratuar deklaratën për pozitën e re kushtetuese të Kosovës, e cila më vonë u shëndruar edhe në tekst të deklaratës, pra profesor Gazmen Zami, akademik Femi Agani, janë ata që ju kanë ndihmuar, por respekti dhe nderi gjithçka shkon për ju. Kërkesa të gjithë popullore për mbështetësi, liri e barazi, konfrontimi total i organeve shtetërore të Kosovës me ato të Serbisë, në gjitha fushat dhe në gjitha nivellet. Qëndrimet e partive politike rishtas të formura të cilat artikulonin këto kërkesa dhe ishte Akademia e Shkencave dhe Arteve Kosovës që me deklaratën për pozitën kushtetuese juridike të Kosovës datës 14/1990 të cilin i adrejtoj kuvendit Kosovës formuloj shumë qartë pozicionin politik dhe kushtetuese juridik që kërkohej për Kosovën dhe për popullin e saj. Me 23 mars 89-s, në mënyrë të dhënshme ishte suprimuar ajo autonomi si pas kushtetutës së vitit 1974. Prandaj edhe këj kuvend, ma vonë që mbajt në kushtet të jashtëzakonshme, në ndërthimin policor, shërbime dhe sekrete e sërbe, të gjitha këtu, por duhet të them jo me shprej guzim e trimni, por aty ishte të reguhe guzimi i këtyne delegatëve dhe delegatëve që me gjithë sakrific të realizojnë këtë akt. Synimin për ta suspendur autonomin e Kosovës që egzante me kushtetutin e vitit 74, Serbia e arriti me 23 mars, të vitit 1989, jo vetëm me deputet sërb të kuvendit të Kosovës, por edhe me presione, shantaje, kështnime, mashtrime, por mjerisht edhe me një numër të deputetve jo dinitoz shqiptarë. Deklarata kushtetuese e Dykorikut të vitit 1990 ishte piknisje drejt realizimit të idesë kamoqme për Kosovën shtetë të pavarur, ka thënë prezidenti Javjosa Osmani. Osmani në përvjetorin e deklaratës kushtetuese të Dykorikut ka atakuar delegatët e asaj kohe për të cilët sa se vendosen themelit për realitetin e sotëm Republikën e pavarur dhe sovranët të Kosovës. Deklarata kushtetuese e Dykorikut u cilësua nga Lidhja Demokratike Kosovës dhe nga AK-ja sigur kur themeli i shtetësisë së Kosovës dhe një ngjarje veçantë në rrugtimin historik e politik drejt lirisë e pavarësisë. Në deklaratën e LDK-s theksohet se Dykoriku i vitit 1990 kujtohet si moment kthese i rrugtimit të Kosovës për Kosovën shtet të pavarur e sovran i integruar në NATO e në BE dhe në miqësi të përhershme me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Edhe kryetari i AK-s Ramush Haradinaj ka thënë se deklarata e Dykorikut e vitit 1990 ishte një gurë në themelet e lirisë e cila u jetësua disa vite më pas nga ushtria qlirimtare e Kosovës dhe aleatët përëndimor të prirë nga Amerika. 34 vjet më parë, delegatë të kuvendit të Kosovës miratuan deklaratën kushtetuese të Dykorikut.
Kjo deklaratë shënon një moment rëndësishëm politiko-juridik për vendin tonë. Me anë të kësaj deklarate është shprehur aspirata e popullit të Kosovës për liri dhe pavarësi. Kjo deklarat është palur nga 114 delegat të kuvendit atëhershëm të Republikës o Kosovës. Dhe nësot kemi njërin nga ta në studion tonë për të folir rrëth kësaj deklarate kushtetuese të dy koriku të vitit 1990. Do të flasim për angazhimin se si ka shkuar i gjithë procesi dhe do të flasim se si nga dy koriku deri më 7 shtator kanë filluar përgatitjet për deklaratën kushtetuese të Republikës o Kosovës. Të gjitha këto do t'i diskutojmë me zojen Feride Hyseni, e cila ishte delegate atëhershme e kuvendit të Kosovës. Zoja Hyseni, mirë se erdhe në magazinën Info Plus. Faleminderit, mirë se u gjeta. Dhe urime për këtë ditë për të cilën keni punuar mjaft shumë si delegate. Urime gjithë Kosovës. Atër, kjo datë, dy koriku i vitit 1990, si e kujtoni ju? Po, është kohë shumë e gjatë, nuk jam pak 34 vite, me gjithatë si në gjarje, gjithve neve në duke si kur ka qenë shumë, me thomë, për një kohë të shkurt. Natërishë e kujtojmë edhe me emocione, po edhe me mburje nësot, në këtë distancë kohë, me krenari që ja kemi arritë me i dalë në fund faqe barë gjithë këti detyrimi, si të them, ka shi populli që e kemi pas për atë kohë. Në fakt, deklarata kushtetuese e dy koriku të vitit 1990 e zhvlerësoj më pastaj rezolutën e konferences e Prizrenit të vitit 1925. Na tregot lutem si nisi kjo ide? Ne si delegat, deputet të asaj kohë, jemi zgjedhje të jashtëzakonshme pas në gjarjes së 23 marsit 89, kur është suprimu Kosova si krahin e asaj kohë, edhe kushtetuta e vitit 1974. Me fillimin e punës së këtij kuvendi, se nga njerë popujt e përzin legislacionin e marsit 89 edhe përbërjen tonë. Këto jënë dy, dhe me thonë, dy legislacione. Dhe ne posa kemi fillu punën, ne kemi pas presion me amendamentet ligjeve, me, si të them, me shumë gjana që vishin nga Beogradi. Edhe ne shumë shpejt, pas dy seancave kemi fillu me bo rezistencë praktikisht jo, edhe pun të rëndom që si duhet bëhet në kuvend, po kemi bo një loj rezistencë kundër gjitha atyre ligjeve, amendamenteve kushtetuese që i kishte bo Serbia për Kosovën, edhe njashtu ka fillu iniciativa, kauza është ditë nga fillimin deri mbarim që ka dojmë edhe pse jemi, po natyrisht nuk ka shku shumë letë, po dhe me thonë fundi i kartë, ashtu me sukses i kartë. Se qëllimi ka qenë, ma vonë është bëhe dhe iniciativa për, edhe është formu Komisionin Kushtetus, për hartimin e kushtetusës së re për Kosovën, se qëllimi i Serbisë pas suprimimit ka qenë që Kosovat në mbetet me një akt më të lartë juridik statut. Dërsa ne kemi qenë për një kushtetu të re, të cilën nuk i ka liju asë një moment kryetari i asaj kohet kuvendit Kosovës që ka qenë Serb. Dhe në sfond në pamje janë edhe delegatët, një pjesë e delegatëve në dy korrik të vitit 1990, kur edhe kanë lexuar deklaratën kushtetuese. Këtë moment e kujtoni shumë qartë se që ka ndodhi jashtë ndërtesës kuvendit atëhershëm? Po, për këtë ditë dhe për këtë moment janë bërë shumë përgatitje. Dhe më thonë edhe pak në konspiracion, që s'kanë qenë shumë edhe kështot publikume. Një grup delegatësh kanë punu në këtë akt, edhe për me pas një deklarat kushtetuse, në këtë
tekst të deklaratës kushtetuese ka dhënë edhe Akademia Shkenceve të asaj kohe dhe akademikët që kanë qenë për kohën në krye me profesorin Gazmet Zajme dhe këtë deklarat janë përgatit me e lexu, do me thonë, një prej delegatëve, eventualisht edhe 3-4 të tjerë të përgatitur nëse i ndodhë diçka njeni që përcaktohemi për te. Ne nuk e kemi ditë që nuk kemi me mujtë me hynë salë, sepse kuvendi dhe salë është një shtëpi e njerëz, e përmëndoj delegatëve, deputetëve që i zgjedhë populli. Ne kemi qenë legjitim për atë kohë. Edhe seanca këti kuvendi është kërku nga ne mu majtë me dy korrik. Kryetari i kuvendit nuk ka leju. Ne në një mënyrë jemi vetë organizu për mes medjave të asaj kohë, edhe kemi bo ftes delegatëve që të vinë Prishtinë me dy korrik në ora 10, me qëllimin më të mirë që edhe të futemi në salë dhe ta kryjmë aktin tonë, sështë nuk na është leju. Edhe me prezencën e avokatës ndërkombëtare Eva Brindli, është thonë që është shumë me rëndësi kuorumi se sa vendi ku shpallet, ku do që shpallet, është legjitim. Ne, kur e pamë se nuk ka mundësi me u futë në salë, atëre me dy orë vonesë, natërish për orës 10, dikun deri në 12 e pak, atëre jemi organizu në që atë hapësirën hymjet kuvendit, edhe është lexu deklarata, edhe para prakisht, para se mu lexu deklarata, jemi nënshkru gjithë në pjesëmarrësit, edhe ajo, si të them, nënshkrimi i deklaratës, nënshkrimet tona sot janë kuvend, janë vendosë, do me thonë, në hollin e kuvendit, për cilin jemi shumë i njësë, se është një deklarat e pavarësisë dhe atë asaj kohë. Kështu që nuk është e letë, po edhe s'po të them, po edhe kemi qenë të rrezikum për atë kohë. Se njerëzit që kanë punu karshik ndërtesës që ka pas banatore, disa zyre të tjera, shumë iri kanë pa njerëzit me snajper në katin e fundit, do më thonë kullëm, ne në shënjesër të tyre të rëthu me populat, po një kosisht edhe me polici. Po në atë kohë policia jonë e pa dorëzu, si them, detyrën për shkaqe politike që dihen, po fatbarësisht që ka pas gatishmëri për gjithë neve, guxim, vendosmëri, edhe kemi ditë për çka, çka dojmë bo, qëtu që s'kemi ditë kur kush mu frigu edhe u kry akte si mas mire. Tha që i keni vendosë në nshkrime tek deklarata, para se kjo të ledzohej për publikun, para gazetarve, por edhe para qytetarve të cilët në atë ko kanë ardhur në t'ju mbështesin si të zgjedhur të popullit nga zgjedhjet e marsit të ati viti. Por, pse e bët këtë nënshkrimin, vendosjen e nënshkrimeve para leximit, për shkak të frikës se ndonjëri nga delegatët e atëhershëm mund të arrestohet dhe deklarata nuk do ta kishte legitimitetin nëse nuk janë 114 nënshkrimet e delegatëve shqiptar, boshnjak edhe tur, sepse nuk kanë qenë vetëm shqiptarët, po kanë qenë edhe deputet nga Turqit, komunitetet e tjera. Në shkrimi është vendos, të logarisim edhe për atë shkak të që e ceke, me gjitha te, është edhe një farë randi, sepse ne edhe deklaratën e pavarësisë, 2008 një është keni po në kuvend që e nënshkrujnë gjithë delegatët, deputetët. Ajo ka qenë arsyja, po natyrisht edhe kjo tjetra nëse pësojmë me pas gjitha to. Dirin qëtë moment që ka ardhë në dy korriku, është punu shumë brenda në kuvend, është rezistu shumë, edhe ju kujtohet ndoshta qytetarve edhe në seanca 24 orëshe që ka zgjatë, që kemi bo rezistencë dhe jemi pengu me punu si delegat në salë në kuvendit, më është reduktu, dhe me thonë, lëvizja, rrima është ndalë, ushqimes kemi pas kur fare, as kafe, as ujë, as një gjë, prej anek ishëm
delegat legjitim popullit që s'ka pas drejt. Kërkush mënaj cenu ato të drejta brenda shtëpis tonë aty, po me gjithate e ka bo kryetari sërb me një pjesë të deputetëve dhe të politikanëve sërb të asaj kohë. Dhe deklarata e Dykorrikut e vitit 1990, cilësohet si gurthemeli i shtetësisë së Kosovës dhe normalisht që konsiderohet edhe si ngjarje historike dhe çdo Dykorrik ne e përkujtojmë këtë datë kaq të rëndësishme. Si e përjetoni ju Dykorrikun tash jo të këti viti, po si e përkujtoni të asaj kohë tash 34 vjetë pas? Të thash me emocione shumë, po sa qërish që ne sot i kemi ndoshta më shumë se 50 kolegë që nuk jetojnë ma dhe nuk janë mesin tonë, e që i kemi i kanë meritat e njëta si ne që jemi si ata që nuk janë sot. Dhe për atë kohë, gjithë kemi qenë moshë tjetër, edhe po flasë për një pjesë të femnave, që kanë pasë fëmi shumë të vegjel, edhe ka pasë nana edhe me foshnje, dhe ne kemi qenë 18 shqiptare delegate, sepse ka pasë dhe të nacionalitetit tjerë që ti i përmende, me gjitha te vendosmëria ka qenë gjithë një za kemi qenë. Asë kush nuk ka mendu ndoshta shpirtnisht, po asë kush nuk ka vepru me emocione që kam fëmi, kam familje edhe nuk mu i shkojt ma tutje. Vetëm a mundinimi me rumbullaksu gjithë këtë kaus për cilin kemi qenë. Kështu që këto mjetët e informimit, po sa shishtë televizion i Prishtinës asaj kohë, që ka bo transmitimin e seancave të kuvendit, edhe që ka shumë dokumentar, dhe që në ka përcjel edhe 24 orëshën qëndrimit tonë gjatë natës, par rrëm po me reflektorin e televizionit, kurs në u ka ndonë, edhe ato është fitu një forcë, edhe gjithmonë, të them të drejten, kemi mendu si mja dalë kësaj, po jo me pas një friga, një tërheqja, një pendim, kështu që kemi qenë gjithë një, me popuj, me kuvend, me qeveri, me gjitha. Zoja Hyseni, ju kujtohet, keni pasur takime me ndërkombëtarët, para se të vendosni që me Dykorrik ta shpallni deklaratën e pavarësisë? Jo, ne s'kemi pasur. Nësi delegat, jo, tashi nuk muj me thonë a ka pas dhe një pjestari qeverista asaj kohë, s'po di, po ne si delegat, jo, nuk jemi pas, edhe ne jemi konsultu me zvetin, komisionin, grupe punuse, po jo kështu me pas. E dishin deputetet sërb, kolegë të ju i të asaj kohë që ju po punani për një deklaratë t'ilë? Po, e kam pas dronë, se në disa seance, po se shishë në këtë seance në maratonike që unë po e përmendi, me qëndrimin tonë në salë, ata është edhe dokumentari, kur ata e blokojnë foltorën, edhe me na pengu me punu ma tutje. Ne gjithmonë kemi qenë shumicë, me gjithate kryetari ishte sërbë, edhe aje dretonë të seancen, aje vendoske kur mu punu, kur mu fikë këto mikrofonat, edhe sërbët në pika e natës ka qenë gjithë me qatë numër që kanë qenë krasim e neve shumë pak, e kanë barikadu foltorën, edhe një moment shifet aty kur edhe polemizojmë me zveti, ne atëhere kemi ditë gjuhën e ty në shumë mirë, po edhe kanë kërku ndoshta, edhe kanë kërku konflikte dhe fizikë, se s'kemi qenë shumë larkë me ndodhe dhe ajo qashtje, po për fatë që kemi pas kujdesë, edhe na njeni tjetërin e që të sëshëm për mësmarët, ajo se ka qenë pretekst, nështë a edhe me intervenu policia dhe nësot, po ja kemi dalë me urtësi që, se e kanë ditë, shumë mirë e kanë ditë, bile, Ademi Kulovci në pik natës, ngrjetë në kamë nësot dhe thotë si spi zenë gjumi, mi u shpalë këtu, te huna, Kosovën Republikë. Dhe kjo është një datë e rëndësishme dhe mund të quajmë historike për Kosovën, ndryshoj
qasja dhe nga dy koriku i vitit 1990 ndryshuan gjërat politike në Kosovë? Kjo datë gjithsesi s'ka diskutim që nuk është historike edhe duhet me qenë, dhe me thonë, me vite, në tarqëmën, me dekada, asë njëherë mos mu harru, jo pse unë jam pjestare asaj, po është datë e rëndësishme, dhe kjo dy koriku e ka sensibilizu shumë qështjen e Kosovës që ka qenë një loj se kjo nuk ka fillu në vetën kjo presion politik i Serbisë. Këto ka ndodhë për vitit 81 e këndej vitet e 80-a, janë mundu në gjdo mënyrë me na futë, si thojnë, ujnë në kom edhe me na përmbysë, si që edhe e suprimun Krajinën, dhe qëllimi ty në është ditë, për atë ne edhe nuk kemi dorëzu edhe kemi punu në këtë drejtim. Kjo qashtja e datës dy korikut e ka sensibilizu shumë qashtjën e Kosovës në rafshën ndërkomtar, pa tjetër, dhe pas dy korikut ne, do me thonë, ndryshimi është aty, se qashtja Kosovës veç filloj me marë për masat të tjera, deri sa ishte ajo okupimi në një heshtje, po them, në ish Jugoslavi, ta shë ish për theu kufit edhe doli, edhe ne pas dy korikut gjithë jemi marë në biseda informative për sigurimin shtetëror, kush ku ka gravitu në komunat e veta, ndërsa tre delegatë të tasaj kohë kanë dalë në gzil, të cilët nuk kanë pushu asë njëherë dhe kanë sensibilizu dhe ma tutje qashtin e Kosovës. Kështu që ne, pra të kohë, prapi kemi dërzu në shkrimet, dikun gjatë gushtit që kanë pas grupe në për gjitha shtëpijat në Kosovë delegatëve që i kanë marë për me u apërvu kushtetutën e 7 shtatorit në Kaçanik. Më thonë, permanent është punu në këtë drejtë. Edhe pikrisht kjo data dy korrik e vitit 1990 është si nismë për 7 shtatorin. Dhe nga korriku, deri më 7 shtator, ju e thatë që disa delegat kanë vazhduar në ekzil për shkak të presionit të cilin i janë bërë atëherë nga sërbet. Por, si vazhdoj ke puna për 7 shtatorin, sa ka qenë e vështirë, sepse keni qenë delegat nga komunat të ndryshme dhe është dashur që të diskutoni me zveti në lidhje me 7 shtatorin tashmë, sepse dy korikun e kishi përfunduar? Por në kuvend është zgjedh Komisioni Kushtetus me njerëzit më eminent akademik të asaj kohë, dhe ai grup, ai komision, ata njerëz kanë punu në tekstin me hartu kushtetutën, naturisht janë kanë bashkunu dhe me Akademinë e Shkencave në atë kohë, edhe për atë kohë është përgatit kushtetuta, do me thonë gjatë korrikut edhe gushtit, po për datë saksisht, ne nuk e kemi ditë, e kemi ditë që do të mbahet, për atë ne i kemi marë në shkrimet, e gjithë delegatëve edhe për 7 shtator, nëse ndodhë që të dekonspirohemi, edhe naturisht ne e kemi di që na pret vetëm Burgosja, edhe tash i dhunë, a është dhunë, edhe kishë mujtë me ndodhë e qëllimin që ka qenë me u tërhek na për jasaj për deklarimeve, për nënshkrimeve, edhe me na thy atë edhe me si të them, me qëllimin e Serbis me u zhvlefsu gjitha ajo procedurë dhe aktet matë lartë juridikë Kosovës. Mirë po, fatëbarsisht, ne ja kemi dalë, kush se ka ditë datën sakt, deri momenti kur ka ardhë, as vendi. Oshtë për folë ma tepër për Pejgja, Kovë, Prizren, kështu, po asë njëherë për Kaçanik. Mirë po, ata që e kanë vendosë për Kaçanik, kanë bo punën ma të menqme, ma të duhun, ma të qëllume. Sepse Kaçaniku një pozitë geografike, pa kafër kufirit, dhe gjdo kërë në Kosovë njerëzit në atë kohë kanë qenë një. Gjithë kërkush sa është kërësy, dhe me thonë për një liritë Kosovës dhe për një... Po, për populatën e Kaçanikut e kanë meritu që është bo aj akt në atë kohë atje. Dhe deklarata e kushtetutës
së Kosovës e vitit 1990 ishte si piknisje që të punohet në nene dhe në hartimin po. E kushtetutës. Në kuvend nuk u lejua që të... Nuk u lejua që të punani. E, ku, po. Ku vazhdoj shi punën, Zoja Hyseni? Po, dhe me thonë, pasi u kry deklarata, atëre kryesisht, po deklarata se që Kosova tjetë njësi e barabartë mm-hmm. në federatën e ishë Jugoslavis, ose nëse bëhat konfederat, po gjithmonë statusi jonë me qeni barabartë me Republika tjera, edhe Kosova me qenë Republikë. Mas dy korrikut është punu në grupe në grupe dhe për kushtetut është punu edhe në shpinë e këti profesori Skender Skenderit. Më thonë, ne edhe shtëpijat e kemi pas në një mënyrë bazë për ate. Njerëzit kanë shfrytzu mënyra me orë të letrat, të shumëzimit, të gjitha ato, jo letë asese, si kur në kohë të okupimit, edhe kur ka orë momenti me shku në Kaçanik, ka qenë edhe ajo pak sfit për gjithë, se ti edhe sot me thonë, ajde në Kaçanik, do shme me ndu me qa po. Qyshë si, po, po sa qyshë në atë kohë, prej gjithë vendeve të Kosovës delegumë, punkt e gjithë ka, edhe po nuk e di neve vullneti madhë, po edhe Zoti na ka ndihmu që nuk kemi psu atë natë asë njeni që kemi shku në Kaçanik, dhe me thonë kemi shpëtu, po organizimi ka qenë edhe, si të thëmë një farë konspiracioni shumë nivel që ja kemi të i kalu edhe policisë sërbisë dhe gjithëve. E mba në mendë, ditën kërë nise për Kaçanik shkuat në rrugë kryesore, ju ndalën policia, apo zgjodhët ndë një rrugë alternative? Shumë mirë e mba në mendë, sepse ka qene premte, 7 shtatore, dhe kush qysh ka mujt me shku, une për veti, jam nisë këtu, dikun ka ora 5 me bashortin tim, jo me veturën tonë, se atëherë ishin regjistrimet qytetet në Kosovë, jo si tash që janë me një numër, dhe prej drosë që mundën me na identifiku që jemi me regjistrimi Trovicës e tjera, atëherë kemi marrë një kolegë këtu të bashortit tim me regjistrim Prishtinës, deri me një vend, vendin e dytë kemi përmëndoj dikun Kalipjani kemi stopu një të malit zi me një kamionet, qëtu kemi ndru, deri në himjet Kaçanikut, në Kaçanik, prap kemi stopu një vetur me regjistrim të Shkupit, deri në Lezhan. Në Lezhan, une e kom pasu motrën prej Shkupit, që ka qeni informume me Bajrush Mjakun që është aktor në Shkup edhe është i Kaçanikut, me veturën e ti, me regjistrim Shkupit, unë e kom hinë në ashtu, dhe me thonë veç ka fillu me Ramusku, kom hinë Kaçanik. Vendi, në thoshen, është mbajtë në shtëpit kulturës, po ato informatat kështu konspirative kanë qenë jo në qytet, jo në këtë vend, në atë vend, po se kanë përmenë shpinë kulturës. Mm-hmm. Po vendi vogël edhe e ditëm ku është me njëherë, kështu që ra terri, i hënëm më në salë, me rëndësi që mbritëm me ko edhe patën këforum, se ka pas disa që kanë mungu atë ditë për shkak se kanë qëllu në biseda informative ndoshta atë ditë dhe s'kanë mujtë me lëviz. Mm-hmm. Po ne patën këforum, arritëm kohën në Kaçanik dhe mbajtëm seancën, një seancë historike që lexohet edhe aprovohet kushtetuta e Kosovës, është një kushtetuta avansume, evropiane, një kushtetut që lirish kishë mujt me qenë bazë e këti shteti që e kemi sot, se ajo është edhe bazë juridike, është edhe gurë themeli shti shtetit, po naturisht shtetin në zhvillimet veta gjdo dekad, i ka etapat e zhvillimit, nuk është asë një herë e njëtë, po gjdo kush, gjdo etapë, do me thonë, prej 1912-ës, kjo Kosovë, dikush ka vu gurë aty deri sa është bo një, them një gurë themel i fort. Dhe kushtetuta është akti më i lartë juridik i një shteti. Po. Dhe tashmë shpesh shojmë, Zoja Hyseni, që kushtetuta e tashme Republikës e Kosovës shkelet shumë shpesh.
Tash nuk ngushton në drejtim se unë tash pak jam bua dhe politike. Po si qytetar... Jo, s'partë bëjkjo me po, politiken, sepse vazhdimisht është po, shkelur po, si, jo vetëm... Si qytetar kemi breng që se kushtetuta është, si me thonë, kurani bibël për një shtetë, i cili mundet me pësu ndryshime, po duhet mu respektu shumë. Gjykata kushtetuese si një, them, një institucion më i lartë juridik, i drejtësisë, edhe ajo duhet me pas shumë kujdes në qëto raporte edhe vendimet kur i merë. Mu, për shemull, me një përbërit kuvendit qoftë sot, a sot e 10 vjetë, para 5 vite, kur do qoftë, ta shijon kuadrat edhe nështë ma të avansume, ma të dishme, ma... Po, mu, s'ma ka koka asesi që njerëzit që janë përgjec me bosh kejnë në kushtetutës. Dhe ju nuk keni punuar që kjo të shkijet? Jo, asesi. Edhe kjo përbërje këti kuvendit, edhe kuvendit prej 2008-ës, prej pavarësis, po theme, tek nej, edhe të ardhmen kushdo që i bojnë zgjedhë. Këta njerëz duhet me mendu edhe mos me shkallmu historinë e Kosovës. Se kjo histori gjithmoni ka pas viktimat e veta. Ne jemi gjallë, se nuk jemi vranë atë ko, jemi persekutu, shumë kolegë tonë kanë radhe më burë në atë ko, si s'kanë mujtë me dalë, edhe burgu e asaj kohë, persekutimi asaj kohë ka qenë shumë i rënë. Shumë i rënë, sepse Serbia djetë që shika ato metodat e veta, dhe po erdi pas taj pas neve, erdi edhe koha e luftës, që kemi pas shumë viktima dhe civile, edhe ushtarake të tjera. Në me thonë, se cila kohë e ka të vjenë. Ne duhet këtë zingjirë me respektu, këtë halkë mos me shkëput asë njëherë. Kur gjës ka fillu me mu, asë më baron me mu. Nëse doj me pushtu kështjelën, ne duhet me respektu atë gurë kër i kemi qitat. Dhe duke i respektuar këta gurë të cilët ju dhe shumë kolegët juj i vendosët, i përmendet disa herë gratë të cilat kanë qenë të angazhuara që ta kemi këtë kushtetut të Republikës e Kosovës. Dhe para emisionit më tha që e ke pas shumë pështirë, sepse edhe në atë kuj keni pas fëmijë vegjël dhe keni biseduar me burin duke u munduar që ta kuptoni të paktën gjendjen shëndetësore të fëmijëve. Po, gjithsesi, pa tjetër se po ta them edhe këtë, nuk jam idhëtare as me thonë se suksesi i gruas në varet për një burri, as të kundërtën, sepse ata janë individ barabart, dhe aftësia individit është shkall-shkall, dikush është ma i zotit, dikush ma pak. Me gjitha te, edhe në punë, kur je, do me thonë, pambarësisht çfarë profesioni je, asë njerë individin nuk mundet me bo suksese pa punë ekipore. Me thonë, një mbështetje kime e pas, kolegëve, shokëve. Në familje, mbështetja është shumë letësim, qoftë e burit, qoftë atyre që kanë qenë pamartumet, vlaut, babës, nanës, të tjere. Antarët e familjes. Kretë familjes. Po ne që kemi qenë me fëmi, kanë qenë pak emocionet më ndryshe dhe knaqësi e madhe është ti merë vullnet, merë forcë. Mu për shembul, kur kemi ngellë tonë natën në kuvend, ne imi shkur në ranon në kuvend tash. Edhe mere tash në kontest asaj kohë vitet 90-ta, kur ka pas shumë ma shumë për agjikime për femra, edhe kur kemi pas ma shumë sfida, edhe për i bëtë kuptimeve dhe për i konservativizmit e gjitha ato, edhe ty unë të nditën jemi praktikisht në salë të izolumë, si të tash pa ushqime, pa kontakte, telefona s'kemi pas, ne i kështi mobila, dhe në mesin e natës, me do shkall alternative kemi hyp një katë më naltë, se këto koridoret normal kretu barikadun, për i sigurimit, edhe e kemi mbajt një mlidhë një komisionit për arsimë, mund kujtos shumë mirë, edhe në të zyrë ka pas telefon fix, e kom thirë bashortin, edhe i kom thonë që ne jemi akoma në salë dhe kemi metë këto i thosha, ta hishë mos u brengos, u fmit po flajnë, unë për ndëgjoj lajmet me një transistor se s'ka rrymë, për ju për cili se jepshin informata këta gazetartë e radios edhe non-stop, të në kohën.
tha edhe mos dilni pe aty pa ja kry punën. Edhe me të vërtet jam këthy në sal edhe më ka duk vetja që s'kam kurfar përgjësie fare. Gjitha femna që kemi qenë, të moshave të ndryshme, edhe ne tash, më shme me marrë me mend edhe mund sot sa i kam, me 1.34 ku jam, asnjëna nuk është pendu, asnjëna nuk është tërhek, gjatë krejt aksioneve, aktiviteteve, dhe unë kësha pas qef në qatë moment mësë me qenë gjinis femrore, po për me mujtë me folë për femnat tonat Kosovës, ma shumë, ma shlirtë, për mësë me ma logaritë dikush jam subjektive, se e meritojnë, se janë dëshmunë në gjitha etapat historikë. Ju ndështë ta keni qenë edhe frymëzuese për shumë gra, që edhe pas datës 2 korrik të vitit 1990, të arsimohen, të shkollohen dhe të punojnë për lirinë dhe për pavarësinë e vendit tonë. Dikush me laps e dikush me pushkën kra. Zoja Hyseni, ishte knatësi që dëgjova këtë rrëfim të 34 vjetë më parë se çfarë ka ndodhë me datën 2 korrik të vitit 1990. Unë të dëshiroj shëndet fillimisht e je gjatë. Një histori që ka shumë ma shumë me u folë edhe me u rrëfy, e pas cilës vjen edhe eksili disa vjeqarë, larkësia prej familjeve, gjitha këto, po du t'ju them edhe në UÇK edhe gjithkon nonat shqiptare, femnat tona, janë të besoni që janë të pashoqë. Shumë falimderit. Falimderit edhe ty. Do të vazhdojmë tutje rrjedhën e magazinës me informacione tjera të ditës. Prezidentja Vjosa Osmani në mbështetje të kushtetutës e Kosovës ka marrë vendim që dita e nesërme të shpallet ditëzi e shtetërore në nderim të kolosit të letrave Shqipe, shkrimtarit shqiptar me famë botërore Ismail Kadare. Zia shtetërore do të jetë gjatë ditës e mërkur, ditën kur edhe varroset Ismail Kadare, ndërka që protokolli shtetit ngarkohet që të ndërmarë të gjithave primet e nevojshme për zbatimin e këti vendimi. Në nderim të shkrimtarit Ismail Kadare, qeveria shqiptare ka vendosur shpalljen ditëzi e kombëtare sot dhe nesër. Në të gjitha institucionet shtetërore dhe publike, flamuri kombëtar do të ullet në gjysmë mështiz gjatë këtyre dy ditve. Homazhet publike dhe ceremonia shtetërore për shkrimtarin e ndirë do të organizohen në mjediset e teatrit kombëtar të operës dhe baletit duke filluar nga ora 9. Vdekja shkrimtarit të madhë shqiptar u cilësua humbje e madhe nga liderët politik në Shqipëri e Kosovë. I shefi shtabit të përgjithshëm të ushtrisë shirimtare të Kosovës, Bislim Zyrapi, ka vazhduar dëshmi në ditën e dytë si dëshmitari 75 i zyrës e prokurorit të specializuar në qështjen daj krerve të UÇK-së, Hashim Thaqi, Kadri Veseli, Jakub Krasnici dhe Recep Selimi. Gjatë dëshmi së sotme në speciale, Zyrapit i u kërkua identifikimi i disa fotografive të cilat ishin realizuar gjatë kohës e luftës ku shiheshin edhe antartë të shtabit të përgjithshëm duke përfshir Jakub Krasnicin, Hashim Thaqin, Fatmir Limajn e Recep Selimin. Për një dokument i cili u prezentua në seancën e sotme, Zyrapi tha se ishte një raport që e kishte përgatitur ai pas takimeve me komandantët e zonave. Gjatë seancës, dëshmitari tha se tri njësit varse të shtabit të përgjithshëm të UÇK-s ishin batalioni vëzhgues, policia ushtarake dhe kompania logjistikës pranë shtabit të përgjithshëm të UÇK-s, derisa foli edhe për policinë ushtarake, duke treguar edhe funksionimin e saj, ndërsa shpjegoi se antarët e kësaj njësie janë përzgjedhur nga komandantët e zonave. Misioni i OSBE-s në Kosovë ka publikuar raportin e monitorimit të gjykimeve të rasteve të dhunës në familje në Kosovë, me që rastu theksua se ky raport alarmon për qasjen në drejtësi sa i përket dhunës në familje dhe dhunës në bazë gjinore. Shefi i misionit të OSBE-s në Kosovë, Michael Davenport, ka treguar për tri gjetje të rëndësishme në këtë raport, ndërsa Ministri i Drejtësisë Albulena Agjiu ka thënë se ky raport alarmon për gjendjen në Kosovë sa i përket dhunës në familje. Shumë pak prej këtyre rasteve në fakt kanë respektuar në tërsi afatet procedurale si pas ligjit. Dhe kjo në kontekst të rasteve të dhunës në familje ngresh qetësime të mëdha përsa e përket sigurisë së viktimave. Kjo është po ashtu
po ashtu ka çështje të drejtës së pandehurve për të gjykuar brenda një kohë të arsyeshme në raste penale të garantuar me 1.31 të kushtetutës dhe Konventës Evropiane për drejtët e njeriut. Së dyti, ndonë se praktikat ndryshojnë, është parë që gjykatat shpeshherë kanë shfrytëzuar masa alternative dhe më të buta si që janë dënimet me kusht apo gjobat. Dhe kjo shmanget nga ajo dhe zotë Ligjere Gjepi, kryetar të Gjykatës Supreme, do të mund të konfirmoj, kjo është në devijim nga udhëzuesi i politikës dëshkimore të Gjykatës Supreme. Gjetjet e raportit janë një alarm, konsideroj, për sistemin e drejtësisë, por jo vetëm, për gjitha institucionet në Republikën e Kosovës, por po ashtu edhe për vetë qytetarët e Republikës e Kosovës. Gjithnjë, duke ju referuar këtij raporti, nga 141 raste të trajtuara nga 7 gjykata në Republikën e Kosovës, vetëm 34% rasteve janë me dënime kusht dëgjop, 22% dënime me gjop dhe 22% akt gjykime kërkojnë vlerësim të detyrueshëm psikiatrik. Në shumicën akt gjykimeve me cilat pandehurit janë shpallur, dënimi mesatar me burgim efektiv ishte pak më shumë se 5 muaj, e shuma mesatare gjobave aktuale dhe atyre me kusht ishte 350 euro. Pra, për këtë vepër penale dhe për këtë krim, praktike zakonshme gjykatave është që të shqiptojnë dënim alternativ me kusht ose me gjobë. Me shumë përplasje mes kryetarës së Komisionit për mbikëqyrjen e financave publike, Hikmete Bajrami, dikurish ministre arsimit dhe ministres aktuale së arsimit Arbrie Nagavci, është përcjell mbledhja e komisionit ku po raportonte Nagavci për gjetjet e raportit të auditimit të performancës. Modernizimi i sistemit të edukimit përmes e-edukimit, këtë projekt Nagavci e quajti të paprecedent, ku tha se bëhet fjalë për vlerë mbi 5 milion euro, i cili nuk ka asnjë produkt të vetëm. Nagavci ka bërë të ditur se raporti auditimit është deponuar në Prokurorinë Speciale të Republikës së Kosovës. Projekti filluar në vitin 2013, gjithsesi i realizuar 2014-2017, për të cilin i raporti, por kredencialet janë dërzuar me Chelsea. Për ata që mund të mos të din, për të ditur është funksionale kjo, është që e zi që tjetë dhe qikojë. A e ka shiku dikush prej jush, a ka konstatua po përnën apo jo, dhe shpar kini po pas asoj. Ministre, sot ke ardhë, ti me raportu ke ardhë, nuk kam ardhë me raportu, jo mërë po s'kam që tregova, oj zonë, tregova. Unë tregova, kam qenë për 5 muaj. Po pyta më rët pyta, a ke kriju hardverin pyta. Po s'mund të kriju hardverin. Po s'mund është dhe me kriju. Unë, dhe nuk është konstatim e auditorit kjo që ju po thunë. Nuk është konstatim, thuhet që projekti është funksional, sepse nuk ka pasur bazë hardverike. Është funksional. Me një dosje plot dokumentet të fshatit Shqipitull, banorët e kësaj ane kanë protestuar sot para zyrave të Kekut, duke kërkuar takim me drejtues të bordit të këtij institucioni lidhur me shpronësimin e tokave në atë zonë. Protestuesit thanë se aty nuk janë për të sulmuar askënd, po për të adresuar një kërkesë të kamoqme për shpronësimet. Nuk jemi orna me dhunë, me bukur gjë, nuk jemi orna me sulmu kërkën, ne në orë beqë, një ankesë cilën e kemi të kahmoqme, me shprej, i këshumë lu që ta më nga dikush i Kekut me dollë më nga voj përgjegje, pëse s'na u kanë përgjegje që një muje gjysh me 22 ose 24, me 24, kemë bo kërkesën bordit, halo kur farë përgjegje. Nuk po thëmë qora o pozitive o negative, po të dimi ku me shku na dhe kujna mu janë ku. Për fshatin Shqipitull kanë morë informata edhe dinë, po më duke që ta shë dhe buta, se jo veç Kosovë. Një shtrëngate fuqishme ka goditur pjesë të Kroacisë dhe Bosnjës dhe Hercegovinës, duke shkaktuar lëndime dhe dëme masive në prona dhe infrastrukturë. Me informacionet e përgatitura nga redaksia e lajmeve ndërkombëtare, mbyllim magazinin për sot, bashkë do të shihemi nesër. Një shtërngatë e fuqishme ka goditur pjesë të Kroacisë dhe Bosnjës dhe Hercegovinës duke shkaktuar lëndime, dëme dhe vërshime të kufizuara. Si pas raporteve, pjesa më e goditur e Kroacisë ka qenë lindja e vendit, ku breshëri i madhësisë topave të tenisit ka shkaktuar dëme të mëdha në prona private, si dhe në infrastrukturë për derisa në disa pjesë të vendit,
Errat kanë shkullur drënd duke shkaktuar blokadat të rrugve. Zyrtarët kanë thënë edhe se ekipet e zjarfikësve kanë pasur qindra intervenime në pjesë të ndryshme të vendit, përderisa në disa komuna, Errat dhe Breshëri, tërsisht shkatruan të korrat e këtij viti. Po e njëjta shtrëngat ka goditur edhe pjesë të Bosnjës dhe Hercegovinës, me dëmet më të mëdha të raportuara në Trebinje dhe Rrethin. Zyrtarët kanë thënë se në disa pika të rajonit u raportuan edhe vërshime të befasishme, pasi që kjo shtrëngat hodhi më shumë se 17 litra shi në metër katror për më pak se 2 orë. So I think what he's doing is a mistake. Joe Biden e ka përshkruar si një precedent të rrezikshëm vendimin e gjykatës së lartë që i jep ish presidenti Donald Trump imunitet të pjesëshëm nga ndjekja penale. Presidenti tha se vendimi minoi shtetin ligjor dhe ishte një dëm i tmerrshëm për amerikanët. Njeriu që dërgoi turma në Capitol po përballet me një dënim të mundshëm penal për ato që ndodhi atë ditë, por populli amerikan meriton të ketë një përgjigje nga gjykata përpara zgjedhjeve të ardhshme. Biden po i referoi Trumpit që po gjykoi për rolin e tij të dyshuar në nxitjen e trazirave. Më herët Trump e përshëndeti vendimin e gjykatës si një fitore të madhe për demokracinë. Gjyqtarët njoftuan të hënën se një president kishte imunitet për veprime zyrtare, por nuk kishte imun për aktet jo zyrtare. Vendimi do të vënojë më tej çështjen penale kundër Trumpit për përpjekjen e supozuar për të përmbysur rezultatin e zgjedhjeve të vitit 2020 që i dha fitoren Bidenit. Gjykatësi duhet të përcaktojë tani se cilat veprime janë kryer në cilësinë e Trumpit si president, gjë që mund të zgjas me muaj. Çdo gjyq nuk ka gjasa të fillojë përpara zgjedhjeve presidenciale të nëntorit. Përmes postimeve dhe komenteve të tij më 6 janar 2021, Trump pretendohet se ka nxitur trazirat në Kapitolin Amerikan, por gjykata vendosi se fjalimi dhe aktiviteti i tij në rrjetet sociale atë ditë kishin qenë të gjitha akte zyrtare. Gjatë natës dhe deri në mëngjes, dëshmitarët raportuan për sulme të shumta izraelite në dhe rreth Kanjunis. Një burim mjekësor dhe gjysmëhëna e kuqe palestineze thanë se 8 persona janë vrarë dhe më shumë se 30 janë plagosur. Pacientët dhe stafi mjekësor po largohen gjithashtu nga Spitali Evropian i Gazës në zonë, pasi Ministria e Shëndetësisë drejtuar nga Hamasi në Gaza u tha atyre që të evakuoheshin. Ushtria izraelite nuk ka lëshuar vetë një urdhër evakuimi për spitalin. Kryqi i kuq raportohet se ka ndihmuar pacientët në procesin e transferimit në një spital tjetër. Forcat e mbrojtjes së Izraelit lëshuan një deklaratë për operacionin e tyre të fundit në Gaza, duke thënë se po i përgjigjeshin rreth 20 predhave që u lëshuan nga zona e Kanjunis drejt Izraelit të hënën. Gjatë natës, forca e mbrojtjes izraelite goditi objektiva terroriste në zonën nga e cila u hodhën predha, përfshirë një objekt magazinimit të armëve, qendra operacionale dhe vende shtesë të infrastrukturës terroriste, thuhet në deklaratë. Izraeli tha se Hamasi po vazhdonte të shkelte sistematikisht ligjin ndërkombëtar, duke përdorur infrastrukturën civile dhe popullsinë civile si mburoja njerëzore. Krahu i armatosur i Gjihadit Islamik Palestines tha se kishte kryer sulmin të hënën, përshëria më e madhe e sulmeve me predha e nisur në Izrael nga Gaza për muaj të tërë. Pjesa më e madhe Kanjunis u shkatrua në një ofenzivë të vazhdueshme izraelite kundër Hamasit në fillim të këtij viti.